Lidhemi drejt për drejt, shkojmë edhe njerë në Strasbourg me zotin Arben Gashi, kryetarin e grupit parlamentar të Lidhës Demokratike të Kosovës, pas fjalimit që ndoqëm para antarëve në Këshillin e Evropës. Zotin Gashi, faleminderit shumë që jeni në transmitim të drejt për drejt me neve këtu nga Strasburi në lidhje të drejt për drejt me Prishtinën. Faleminderit profesor. Zoti Gashi, atëherë e dëgjuam një pjesë madhe të fjalimit tuaj, të cilën e keni shpalosur para antarëve në Këshillin e Evropës, si u prit fjalimi dhe si u prit situata e fundit që ka krijuar padyshim një dinamik të re në kuadër të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, zhvillimet dhe ngjarjet, sulmet terroriste në Banjskë të Zveçanit. Faleminderit për mundësinë. Ne sot në kuadër të delegacionit të Kosovës në Këshillin e Evropës, patë mundësinë që t'i drejtohemi asamblesë parlamentare të Këshillit të Evropës, unë dhe Saranda Vujirci, lidhur me ngjarjet të zhvilluara me datën 24 shtator në Mitrovicë në pjesën veriore të Kosovës. Dhe në këtë emision, në këtë diskutim timin, kisha disa mesazhe kryesore që dëshiroja t'i dërgoja për asamblen parlamentare të Këshillit të Evropës në emër të delegacionit të Kosovës dhe parlamentit të Kosovës, dhe ato ishin që ne dënojmë terrorizmin në çfarëdo forme që ai shfaqet. E dyta ishte që ne kërkojmë nga bashkësia ndërkombëtare një hetim ndërkombëtar për ekzistencën e kampeve të stërvitjes për grupe terroriste të sponsorizuara nga Serbia. Çështja tjetër që ne kërkuam unë në emër të delegacionit të Kosovës kërkova është po ashtu që personat të përfshirë në këto akte terroriste të dorëzohen Kosovës dhe të gjykohen në Kosovë, po ashtu kërkova që të njihet që Serbia është organizatori i këtyre krimeve terroriste dhe në të njëjtën kohë kërkova që Këshilli i Evropës të marrë qëndrim dhe të kërkojë nga Serbia që të bashkëpunojë dhe të tërheqë të gjitha trupat të cilat i ka në kufi me Kosovën. Si u pritën këto thirrje tuaja, zoti Gashi, me që ju jeni shpalosur pozitë e opozitë në kuadër të këtij delegacioni një zëri në një kërkesë që e reprezenton Republika e Kosovës, Parlamenti i Kosovës, spektri politik i Kosovës, a gjeti mbështetje tek evropianët apo edhe këtu pati dyshime? Ju keni komunikuar me siguri me një pjesë tyre? Po, pa tjetër, kemi takuar shumë delegacione dhe shumë përfaqësues të parlamenteve të ndryshme në kuadër të Evropës dhe në këto diskutime të cilat ne kemi pas, pati mirëkuptimin e plot me shumicën prej antarëve të delegacioneve edhe nga vendet juniorëse të cilat janë antarë të Këshillit të Evropës. Dhe këtu që ka vlen të përmendet është edhe fryma e cila mbizotroi edhe nga diskutimet që u bën aty nga përfaqësues të delegacionit të Ukrainës apo delegacionet e tjera, të cilat në frymën e kontekstualizimit të situatës mbrin në konkluzionin se kjo situatë është sikur situatë ngjashme kur Rusia ka kërkuar të krijojë tensione për aneksimin e Krimes apo me raste të tjera që ndodhin me terrorizmin tash të terrorizmin e Hezbollahut në Izrael. Pra ka një ilustrim i cili po ndodh gjithnjëherë më shumë nga vende të ndryshme, përfaqësues vende të ndryshme të cilët diskutuan, qofshin ata italian, francez apo vendeve të tjera të Evropës, të cilët diskutuan dhe deklaruan se është një situatë e tensionuar në e orkestruar nga Rusia dhe që ka një tendencë destabilizimit të rajonit të Ballkanit dhe nxitjes një lufte tjetër në rajonin e Ballkanit që është rrezikshme dhe papranueshme. Zoti Gashi, në rrafshin ndërkombëtar, duke ditur insistimin e Bashkimit Evropian për Shteteve të Bashkuara të Amerikës, periudhës fundit kohore ishte krijuar një lloj ideje që më shumë presioni është për palën kosovare në raportin e procesit të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. A janë zhvilluar në Banskë të Zveçanit dhe gjithë kjo çfarë pason më pastaj një zhvendosje presionit që i shkon Beogradit në raport me Prishtinën apo si e shihni ju? Në këtë fatkeqësi të ndodhur si rezultat i një aktiviteti terrorist të organizuar nga Serbia, mund të them që ka një pozicion më të mirë, më të favorshëm për Kosovën, megjithëse në vazhdimsi përmendet që Kosova është në sanksione ndërkombëtare dhe këto sankcione janë si rezultat i mosbashkëpunimit të institucioneve të Kosovës me partnerët ndërkombëtar për gjetje një zgjidhje për problemet e serbëve në Kosovë. Pra, do vazhdojnë të theksohen, por mendoj për shqipja përgjithshme që ka një pozicion
më të mirë për Kosovën si rezultat i veprimeve që ka bërë Serbia ose që janë nxitur nga Serbia si edhe të kualifikuara tashmë si akte terroriste ndaj institucioneve të Kosovës. Dhe kjo mendoj se është një situatë afirmative për Kosovën dhe si e tillë duhet të trajtohet dhe të shfrytëzohet nga institucionet e Kosovës. A është duke u shfrytëzuar zoti Gashi, duke e ditur që nuk ka kaluar shumë kohë, por megjithatë tani ka reagime që vijnë nga Prishtina, nga Beogradi, nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me zhvillimet në veri, a është duke u shfrytëzuar siç duhet nga pala kosovare? Mendoj se është një momentum i mirë për Kosovën dhe qeveria e Kosovës, institucionet e Kosovës duhet këtë momentum ta shfrytëzojnë, duke mos e mohuar mundësinë e dialogut dhe duke qenë proaktiv në aspektin e zhvillimit të dialogut dhe bisedimit dhe gjetjes zgjidhjeve, të cilat edhe nga partnerët ndërkombëtarë tash po kërkohet që të jenë më të limituara për beneficionet që do t'i përfitonin serbët si rezultat i presionit të Serbisë. A ka hapësirë, zoti Gashi, a ka hapësirë më për dialog në këtë kuadër të dialogut, në këtë proces ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian pas akteve terroriste? Këtu ka pasur një dilemë shumë të madhe, një debat periudhës fundit kohore, nëse do duhet kërkohet një ridizajnim, riformatim, dikush tjetër ta merr përsipër dialogun, eventualisht Washingtoni zyrtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Cili është opinioni juaj? Bidja ime është që në princip Kosova në asnjë formë, në asnjë rrethon nuk e intereson, nuk e ka interesuar asnjëherë që të largohet prej dialogut. Pra historikisht në këto 30 vite të fundit gjithmonë nga dialogu Kosova ka fituar dhe gjithmonë është Serbia që ka ikur prej dialogut dhe ka marrë ndëshkimet e partnerëve ndërkombëtar. Kosovës nuk e intereson largimi nga dialogu dhe bisedimet dhe partneriteti ndërkombëtar. Pra mendoj se institucionet e Kosovës duhet të ruajnë partneritetin ndërkombëtar dhe duhet ta kultivojnë dialogun dhe normalisht në rrethonat e reja të një agresioni dhe të një aktiviteti terrorist të sponsorizuar nga Serbia në Kosovë, duhet të kemi një çështje të re, duhet të shihen modalitetet, a është më në gjendje që dialogun të udhëheq zoti Lajçak dhe zoti Borrell apo duhet të ridizajnohet. Këto janë çështje teknike, me rëndësinë që Kosova në princip duhet të deklarohet pro dialogut. Pastaj çështje teknike, sjellja e Serbisë, ndeshkimi i Serbisë, krijimi parakushteve për dialogun, patjetër që duhet të shifën, të diskutohen, por a priori Kosova duhet ta pranojë dialogun si opsionin e vetëm të zgjidhjes konflikteve dhe kjo do ta vendosë Kosovën në eksponent të ndryshëm, zoti Gashi, nga qeveria, por edhe nga kuvendi. Eksponent të pozitës kanë dhënë deklarata, nëse mund të quaj kështu, edhe më ekstreme në raport me situatën e fundit të krijuar. Nga ajo, nëse asociacioni komunave me shumicë serbe është i vdekur, ose është gjysmë i vdekur, dhe tek një moment kur kush zohet, eventualisht procesi i dialogut me sankcionimin e Serbisë, ose me vendosit sankcioneve nga ana e Bashkimit Evropian për Serbinë, që më pastaj me një varforme të bëj, ose të krijoj një rrethan e duhur përsa i takon dialogut. Si keni parë ju gjitha këto pozicionime, të qeverisë, por edhe të aktorëve të ndryshëm, kolegëve tuaj nga pushteti? Mendoj se që pozicionime për politikë, bashkë konsum politikës bashkë në Kosovë, pra për të kriju një avantaj politikë krasim e partit politike, branda dhe për të kriju shfrytëzu maksimalisht atë momentumin e një knajsie të përgjithshme publike lidhur me situatën ose zbrapsin e sulmit të rrisë. Por në përgjithësi, unë jemi bindur se ata dinë që është e pamundur në situatë të tillë. Prandaj dialogu nuk ka alternativë. Alternativa e dialogut do të ishte lufta. Dhe ne duhet asnjëherë si klasë politike, si njerëz që angazhohemi në politikë, nuk duhet ta kemi opsion luftën. Nuk është opsion. Lufta është imponim. Nëse dimë situatën ku lufta është e pati dhe si opsioni pati kalueshëm, atë normalisht se nuk ke ku i shkon dhe duhet të përgjigjesh rrethonave të cilat kanë qenë deri në atë situatë. Por në përgjithësi mendoj se klasa politike ka për detyrë që të përdorë gjithë mekanizmat që të parandaloj luftën, parandaloj humbin e jetës njerëzve dhe të krijojë avantazhe për vendin. Po Gashi, a ishin këndellur në thojza, po e quaj këndellje, antarët e Këshillit e Evropës, ata të cilët vazhdimisht bënin trysni ndaj Kosovës, se Serbia është e gatshme dhe ja me zë e figurë e kanë dëshminë që e sponsorizon një lloj terrorizmi edhe krijon një situatë të ngjashme me luftën. Po, pra unë e thash edhe herë po përsëris se kjo situatë krijuar nga Serbia ka krijuar një momentum të favorshëm për Kosovën. Dhe Kosova duhet që këtë momentum të favorshëm
dhe mos e shkatroj duke tentuar dhe kërkuar gjërat parasyshme. Pra, duhet kërkoj gjërat cilat janë të mundshme, të mos mohoj mundësinë e dialogut dhe në përmes të dialogut të mbriqet maksimalizoj profitin për interesin shtetëror. Të mos fokusohet qeveria aktuale apo asnjë qeveri tjetër e mundshme në të ardhmen apo ato që kanë qenë shkuar, nuk duhet fokusohet që raportet me Serbinë të shfrytëzojnë për konsum politik të brendshëm. Pra konsumi politik i brendshëm nuk është ajo që duhet të na errësoj këndë vështrimin tonë dhe të na pengoj në orientimin strategjik të interesave të vendit. Pra në këtora thona, mendoj se ne duhet jemi të vedishëm politikisht, të pjekur institucionalisht dhe të gatshëm në aspektin e ofrimit të zgjidhjeve që janë më të mirat mundshme për Kosovën dhe normalisht luajtjes partneritetit ndërkombëtar. Po e shihni se në çfarë situatë është bota sot dhe partneriteti ndërkombëtar është krucial për ruajtjen e tërësisë territoriale dhe për ruajtjen e interesit nasional shqiptar në rajon dhe për ruajtjen e interesit shtetëror të Kosovës. Zoti Gashi, një debat periudhës fundit kohore, pse kjo opozitë po ja jep mbështetjen blanko qeverisë në raportin shembull dialogut me Serbinë kur subjekti politik që aktualisht qeverisë vendin, derisa ishte në opozitë, nuk e mbështeste. Nuk e mbështeste as Lidhën Demokratike të Kosovës, nuk e mbështeste as Partinë Demokratike të Kosovës, as Aleancën për Armërinë e Kosovës, pra nuk e ka mbështetur as Isa Mustafën, as Ramush Haradinaj, e as Hashim Thashit. Pse ndodhë një gjë e tillë, Zoti Gashi, dhe si shpjegohet ky pozicionim me një farë forme një zëri i Kosovës tani në këtë moment jo të lehtë për vendin? Nuk ka të bëjmë me përkrahjet qeverisë, apo mos përkrahjet qeverisë, ka të bëjmë me mbrojtjen e interesit shtetëror. Pra, objektivi jonë primar në pjesëmarrjen politikë është mbrojtja e interesit shtetëror. Dhe në rast ne po mbrojmë interesin shtetëror dhe na takon si parti politike me jetën e Kosovës, me provojë më të madhe, me një urit më të madhe, me përgjegjësi më të madhe, morën historikisht për historitarëve të Kosovës, mendoj se na takon që të jemi të përgjithshëm, të jemi të kujdesshëm dhe të mos tentojmë që të krijojmë pikë politike duke dëmtuar interesin. Kjo ka ndonë shkuar e fatkesisht, por nëse tjerët e kanë po gabimi, nuk do në thonë që duke me po dhëna. Pra, duhet jemi të përgjithshëm dhe duhet jemi të ndërgjithshëm, por në thonë atë kujgjin të vendit, të shofim realisht cilë është organizimi ndërkombëtar dhe situata, kujgjin të në partnerë ndërkombëtar, dhe duhet ta dimë dhe të jemi të vetëdijshëm se është një situatë shumë delikate, cilën ne nuk guxojmë të lejojmë që të zhvillohet në dëm të Kosovës. Pra në këtë rast, ne duke dhënë këshillat tona dhe duke mundu që në vazhdimësi, sidomos në përfaqësimin jashtë Kosovës, të jemi unik dhe të çojmë përpara interesat e shtetit të Kosovës, mundohemi që në çdo formë të përfitoj interesi i Kosovës, jo interesi tetuar partijak. Pra, fitor partijak nuk është në konceptin ton politik dhe nuk duhet të ishte asnjëherë për asnjë parti politik, por ja që ka ndodhur fatkeqësisht në shkuarën, por tashmë ne duhet ta shohim për tek kësaj të shohim interesin shtetëror të Kosovës dhe këtë ta. Zoti Gashi, me situatën e fundit krijuar pas sulmeve terroriste të Hamasit në shtetin e Izraelit dhe mas krijimit të kësaj situate që ka sjellur vdekjen e 1200 personave gjithsej, 700 dhe 500 në njerët dhe në anë tjetër, e gjithë vëmendja botërore është përqendruar tek konflikti që ndodh, konflikti shumë vjeçar që ripërsëritet në shtetin e Izraelit. A doli Kosova me një farë forme në rend të dytë dhe si e shihni gjithë këtë situatë, këtë momentum të ri politik që është krijuar në rrafshin ndërkombëtar? Se përket zhvillimet që vëdodhin në Izrael dhe rreth Izraelit, mendoj se është situatë shumë delikate dhe shumë e komplikuar. Dhe sulmet në Izraelit normalisht janë dënuar dhe dënohen nga gjithë spektri politik në Kosovë, por edhe nga qytetarët e Kosovës, sepse është janë veprime terroriste cilat janë të papranueshme dhe duhet të dënohen. Sa i përket skenës politike që është zhvillu në Kosovë dhe tashmë dhe vendi është të rrëzuar në Izrael, mendoj se dështimi i aksionit të forcave serbe në pjesën veriut të Kosovës është një sukses i jashtëzakonshëm për Kosovën, sepse do të mund të shihnim edhe ne ndoshta në një situatë ku ato qindra
ata qindra persona të organizuar dhe të angazhuar në komandën e Milan Radojçit do të kryenin aktet e tyre terroriste ndaj policisë dhe institucionat të Kosovës, dhe fatkesisht ne nuk do të keshim forcën që posedojnë të shteti asgjë Izraelit për të përgjigjur, dhe do të keshim probleme shumë më të mëdha. Pra mendoj se ajo që ka përshihet është një fatkesi e madhe, dhe mendoj se është një dëm i madh për njerëzimin dhe humbje jetësh në numër kaq të madh, dhe uroj që shumë shpejt të gjendë zgjidhja dhe në Izrael dhe të kemi paqe dhe mirëqenje në pjesë botës, por si duket të gjasat janë të vogla. Pas pak zoti Gashi do të jetë bashkë me neve në lidhje të drejtë për drejtë ambasadorja e Izraelit në Kosovë, zonja Tamar Zive, cila është për momentin në shtetin e Izraelit, në shtetin ku është pallur gjendje lufte. Ky është një moment mbase i duhur për ta shpalosur edhe ju një mesazh në raport me të, sepse ajo po ju dëgjon, dhe natyrisht nëpërmjet saj e dëgjon gjithë diplomacia e Izraelit, gjithatë çfarë bëhet ndodhur. Cili është mesazhi? Zonja Aziv ka bërë një punë jashtëzakonshme në Kosovë, për isë është ambasadore e Izraelit në Kosovë, si në aspektin ekonomik dhe në aspektin politik dhe për afrimi dy vendeve, dhe mesazhin është që ne jemi pranë popullit dhe qytetarëve të Izraelit dhe shpresojmë që kjo tragjedi të përfundoj sa më shpejt. Pra mendoj se ekzistenca jonë, ekzistenca e lirisë, ekzistenca e vlerave tona jetësore duhet të mbrohet me çdo kusht dhe të ndërtojmë një ambient sa më të sigurt për fëmijët tonë. Zoti Gashim Lejo, ju falenderoj shumë për këtë mundësi që të diskutojmë via Prishtinë-Strasburg lidhur me situatën e fundit politike në vend. Faleminderit për ftesën dhe suksesin e misionit. Faleminderit shumë. Ishim bashkë me kryetarin e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Arben Gashi, me cilin zhvilluam një intervistë për sa i takon situatës së fundit dhe natyrisht adresimit të tij tek antarët e Këshillit të Evropës lidhur me situatën e fundit, një adresim që ka gjetur një mbështetje, pra një zëri Kosova është paraqitur në Strasburg në mënyrë për të shpërfaqur situatën e fundit dhe për ta me një varfonë për ta riaktuar